Djerës orës djetë në spitalin klinik të Tëtovës është sielur HA 51 vjeqan nga fshati Sedlarce e përme. Me lëndime në gjokës dhe stomak të shkaktuara me armë zjari, dyshohet se ka qenë pushkë gjuetie. Pas marje sëndima së pari lënduar është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Personi në fjali ka thënë polici se me zagarët e ti ka qenë duke levizur në apsiren me Sedlarce e përme dhe kamjanit, kur ka dëgjuar shkrypje të armës dhe me njëherë kanë dhimbje dhe gjakëderdje. Pas që ka rritur deri të kruga rruga DM 37 vjeçar nga Sedlarca e Epërme, me veturë ka dërguar në spitalin e Tetovës. është biseduar edhe me të lënduarin edhe me 37 vjeçarin, ndërsa pa kohë më vonë në sektorin për punë të brendshme në Tetovë është shtuar edhe HI 38 vjeçar nga i njëjti fshat, të cilit i është marrë pushkë gjuetis për analizë dhe është lëshuar. Policia punon në zbardhjen e plotërasit se si është lënduar 51 vjeçari. Djerët orës 17 në spitalin klinik të të tovës është sjelur 38 vjeqari i Inga Tenova, i cili ka qenë duke punuar me makinën e ti për mledjen e misrit me sigurisht të vetlenduar. Bashfshatari i ti me njëhere ka dërguar në spitalin klinik të të tovës, ku pas marje sëndimës së, së parësh dërguar në klinikat e shkupit, gjatë ditës është kryër jetim në vëndin e njarjes. Pjestar të sektorit për punë të brëndshme në të tovë djere thorës 13 në një ujken shtëpize në kodrën e djelit, kanë takuar duke punuar dy shtetas të Shqipëris, PH 25 vjeqar dhe VG 53 vjeqar, që të dy nga Librajdi, të cilët ilegalisht kanë hyrë në vëndin tonë dhe kanë kishë përdorur qëndrimi në këtë rajon. Pas arrestimit dhe mbajtjes së shkurëtër në stacionin policori e ndërzuar në njësim për kriminalitet dërkuvitar migracion të huaj dhe riadesim për procedur të mëtejshme.